Ju mendoni që është e thjesht i shpjegosh vajzës teoremën e Pitagorës? Oba! Targetosh një 7 vjeçar super energjik. E njëkohësisht ti mundësosh gruas të marrë të rejat e fundit në korale. Jo, vërtet? Prandaj, e ke vetë në dorë. Ose gruaja. Altv, çdo gjë rreth teje. Televizion, internet, telefon fiks e celular në një shërbim të vetëm, duke filluar nga 1499 lek. Vetëm nga Alt Telecom dhe Eagle Mobile.